Gruaja I tha, thiri, kërkoj falje dhe thuaj të mos vinë. Ata nuk janë të huaj, mosafir, por janë prindërit tu. Burri doli nga shtëpia, I pikëlluar dhe I menduar. Një burr I tha gruas së tij, sa po më mungojnë prindërit e mi, vëllezërit e mi dhe fëmijët e tyre, ka një kohë që nuk I kam parë, do t'i ftoj nesër të ne për drejtë. Gruaja tha pa vullnet, inshallah. Të nesërme në mëngjes burri shkoi në punë dhe erdhi në shtëpi pak më herët se zakonisht dhe I tha gruas së tij, prindërit e mi do të vinë pas një ore, ku është fushimi? Ajo u përgjigj, jo, nuk kam përgatitur asgjë, pasi që ata janë prindërit e tu, nuk janë të huaj dhe mund të hanë atë që na ka ndodhur në shtëpi. Në këtë burri I tha, Allahu të falë grua, po pse nuk më the dje se nuk do të përgatisësh asgjë, kurse tash për një orë ata do të jenë këtu. Gruaja I tha, thiri, kërkoju falje dhe thuaju të mos vinë. Ata nuk janë të huaj, mosafir, por janë prindërit tu. Burri doli nga shtëpia, I pikëlluar dhe I menduar. Pas një kohë të shkurtër, u dëgjua zilja në derën e hyrjes së shtëpisë. Gruaja e hapi derën, por u befasua kur I pa prindërit e saj, vëllezërit e saj dhe fëmijët e tyre. Babai e pyeti, ku e ke burrin? Ajo u përgjigj, ai doli pak më herët. Babai I saj u shprehi I irrituar, por burri I dje naftoi për drekë, kurse tash nuk është këtu, gruaja u nervozua, e thiri burrin dhe e pyeti e zemëruar, pse nuk më ke thënë ti se I ke ftuar prindërit e mi për drejtë. Ai u përgjigj me një ton të qetë, prindërit e mi janë edhe prindërit tu, kurse prindërit tu janë edhe prindërit e mi, për mua nuk ka dallim ndërmjet tyre, gruaja e ndërpreu e mërzitur. Të lutem ktheu në ndonjë restorant luksos dhe sille ushimin më të mirë, sepse në shtëpi nuk ka asgjë që mund t'u ofroj. Burri ju përgjigj I relaksuar, unë tash jam shumë larg nga shtëpia, ata janë prindërit e tu e nuk janë të huaj, mund t'u ofrosh atë që ke menduar t'u ofrosh prindërve të mi për drejtë.